Solimnisht sot është përuruar projekti të rinit të hapur sportiv të gjimnazi Kuvendi Lizhës në Viti. Nxënësit dhe personeli gjimnazit Kuvendi Lizhës që nga sot do të kenë më të lehtë zhvillimin e aktiviteteve sportive. Kryetari i komunës së Vitit Sokol Haliti duke përuruar këtë projekt tha se po finalizojmë sot edhe këtë poligon sportiv pranë gjimnazit Kuvendi i Lizhës, i cili ka munguar kësaj shkolle. Kryetari i shkollës së mes me Kuvendi i Lizhës në Viti, të respektuar të përneshëm gjithë juve që i përshëndeta më herë të ndaj pjesën formale të talon. Po në këtë rast do t'ju them se ashtu që shë tham edhe përurimin e shkollës mes me teknike profesionale, ne po përurojmë sot edhe këtë poligon sportiv të shkëllqyshëm pranë shkollës mes me Kuvendi i Lizhës. Poligon sportiv i cili i ka mungu kësaj shkolle. Vërtet me kash numër të madh nxënësve, mos me posë poligonë sportivë nuk asë janë e falsh me përneve, por ta është për fatë mirë, projekcionet e reja bugjeturë në kanë liju, planifikimet e mira, që ndryshme në kanë liju mundësi dhe dhukës, që vërtet kërën nëzënzëve të mërkullushëm, shkollave të mesme që për fatë i kemi këtë gjenerot torë të rej, që kërëjmë kushtë të matë mirë edhe për depot fizike, edhe për aktivitet e tjera, se vërtet ko talent dhe talente në mesin e tëre, ne si vetë kemi të regu se kemi talente të shkëllqyshëm dhe talente sportive të shkëllqyshëm që në profesionin në arenë në tërkomtore. E kemi posë dë shenjtore me nërmë olimpike që e kam përfasu Kosovën në Baku në lojnat olimpike. Kemi posë rekordin në Gjinisit në Vitin. Kemi posë dë klube sportive që në rangu një rangë ma lartë, fatikisht në ligën e porë, për një vetë e gjysë. Në në këtë rezultat të rgojnë se gjenerata të reja dhe poza është të shkullat filluare dhe shkullat mes me në veçantin. Andaj ne këtë bozë dhe këtë rinit që ndosh dëshërujmë vërtej të arrujmë, të avancojmë, të kryojmë kusht të avambian, këtë rast të avambian të rekreativ sportiv. A e mëtej tha se nuk do të ndalimi, por do të vazhdojmë edhe me projekte të reja si që është renovimi salës e edukatës fizike, si kurse ajo e shkollës së mes me teknike profesionale që e kanë përuruar sot. Vërtet kjo poligon ofron, nësë ofron, ne do të vazhdojmë. Edhe palestrën e vjetër që e kemi këtu do të renovojmë, palestra e re që u kriju me kushte evropiane, shkollën e mesme profesionale, vërtet mundson kushte për të dy shkollat shkëlqyeshme dhe do të vazhdojmë. Janë poligonet e tjera sportive që besoj shumë komuna në i kanë lakmi. Ne do të vazhdojmë rutinalisht me punon, nuk e ndolmi këtu, këtë qeveri nuk më nënë me punon vetëm një punë dhe do të vazhdojmë rrët shkollës mesme në revitalizem tërseshëm. Do të punojmë në ambjant, do të punojmë edhe rrëth kulmit, do të punojmë edhe rrëth trotuarëve, do të punojmë si do mësë në aspektin profesional. Unë e besoj shumë këta pedagogë sportivë, cilët kanë një traditë profesionale të jashtëzakonshme dhe i kanë dimu shumë sportivëve vërtet që më vuan kanë të reguar rezultatet të rreqë. Unë ju uroj për poligonin e ri sportivë, ju të shaj punë në borë, punë zashme, vazhdimin e punës, kontinuitetit mirë ju profesorët e edukatës fizike, këtë shkollave që keni, drejturave të shkollave. Ju të shërej shëndet dhe punë të mirë, horizontale, bashkëpunim, kooperativitet të luet në bashkëpunëtur, mërë si tolë, një që vërtet dolmi nga e si tolë që përmëna me herët, të fillojmë një invencijen të ri, e aji një invencijen në nënkuptan punë permanente, dituare dhe vërtet avonset. Avonset janë ajo që ne i dëshërujmë gjithë, ajo është vedia vazhdimësisë, ajo përgatitja e gjenerotëve të reja për tarëmë. Urime të gjithë dhe kjo poligon i shola e këzojnë gjenerotat të reja, urime dhe për shkollën e mes me profesionale dhe njerë, për poligonë sportive, për palesën e mrekullueshme sportive.